Para se startoj me këtë video, ose me këtë vlogin, atëherë në qëse keni që të fitoni në vlerë deri në 50 euro 3 super loja, cilat janë Cyberpunk 2077, Assassin's Creed Valhalla, ose Watch Dogs Legioni, atëherë ju duoni marrë në faqën e Kinguini, ku Gafin e sponsorizon në se cilën video thuajse për të gjithë ju që shikoni Gafin. Atëherë, i keni shumë kushtet e thjeshta. Nëse doni të jeni në këtë giveaway këtu që peshihni, atëherë duoni vetëm të përmbushni këtyre rregullave. I keni 4 zgjidhje për të hyrë në giveaway, ku secilin ato ju japin ka 100 pikë. Për të gjithë ju që doni me fitu, atëherë hajdeni, i keni 8 ditë kohë dhe domethënë mundeni me fitu automatikisht 3 persona ka 50 euro, do më thot 150 euro të gjitha janë në webfaqen e Kinguinit. Linkin e keni në description, vazhdo. Jo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi, edhe sot jena rikëthime një vlog tjetër. Sot për momentin jena të shku derin kufit Kosovës me Shqiprin, do më thonë derin Morin, edhe po shkoj me mor një shok, edhe tani me shku në pej, do më thonë dhe meci. A i shok ju e shumica e dini për kompo bot fjoll, ndoshta, është Bono, po vjen prej Shqipërisë, edhe Gafi ka premtu që ka me shku me morë në den dogon, den kufi në fakt, edhe me shku bashkë në pej. Kena me najtë diku një 3 ditë edhe tani me vazhdu me këqyrë ndoshta del nëjë challenge ati qka i fort. Normal mi uar këtu juve, po ashtu edhe Gafi vetë më knosh me kretë shështin e ti. Boni like këtë video edhe shqimi me njerë kër ta morim Bonon. Bono! Ja ku më njës një vlogit, se dhja vedin. Bona veç e ky për ndryshe këtë logot. Do me thënë logon, edhe vektorat e logot, senet këtë dizajnit me Gafin që ka të boj, këtë ky mi ka bo. Edhe veç sa e, si ullin ka rikë veç ta ku e ki dhe Photoshopin, edhe që e Photoshopin dull, unë që e ku më bo këtë thumbnail për Minecraft. Edhe maskën së shonë se me hekë, tu se problem. Maskën Bono s'pe hekë. Për ndryshe, e kena dhe këtë. Kështë ka aty? O, dizinfektus, a bërë me pi këto? Po. Ok, kur e pim këto, ishte isë në to. Dhe, është këtë ashtu. Na, une e mura bono pi kufinit, edhe ta është vesh po hi, ndoshta përboj një dush, po bëna gotë, zisë që më bërë gotë i hiq, edhe bono ti bosh ka të kiqef, kompjuteri është si jodi si jemi një. Knaqu, su t'i shka në thonë, da shi një qitë e një lojtë si jesë, i të shtu. Shemi pas pak. Jemi të shku për momentin të restorani Gafit edhe mungi buk bashk me Bono Magji. Jena unë të shumë vesh pojna buka dhe me njerë po njësëm me shku në pej edhe me të knaqë atje, me ta qilit. Vendosëm me najt, s'kena vendosë, alo sa kena me najt mëre. A më du, kena më nga një 2 ditë besoj. 2 e di, 2 për 2 e di, po 3 mës përthej mës përim se edhin. Ta këshyri më vorët, qysh nga bot, 3 nat, 3, s'di sa video kanë morë, një 10 video vindë është ta. Pra shikus të ndëruar këtu direkt prej room tourit ose mini studios të ndritit, setup të ndritit, djegi, u djeg, u bo, diçka u bo. Djem, shpeshini këtu erdhat e shpia e ndritit edhe Bono ja me ndritin po bon goti. Ha, s'boni, njerë boni t'arë s'boni. Jo, kështu e kanë gje se me bumës me bo se dhe e zish. E, po ani tash ka problem diçka tjetër, e gjojna. Tash këshirë mushi me zbulu. Po tjetër. Me shë internet. Një... Connect to the internet. Që komplet setup që apeshin një, do më thëmë vesh pa tavolin, kena me marrë, kena me qutë të shpia e dy të mecit, edhe kena me bo... Zdi që kanë me bo këta, kanë me bo diçka. Apo, Bono? Po. Diçka kena me bo. Bono, jo në gjdy vo. Në shoj më safirin, që shtë vjen për vizit shok, edhe shoj. Ja. Zdodh kjo. Je, she got ana, wana, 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 ta, a, dana, ma, gen, nana, ma, ne, gana, ba, na, ba, da, dana, ba, da. Qëpar muzike, ku me bo une që tash. Veç pak? Edhe pra, respekte për vlezërit Osmane, ose për ndryshe familjen Osmane që kanë mirë prit, do me thonë, Bonon dhe Gafin me një super shkokjo. Rolot me qokolat italiane, pizza, margarita, shmakaroni, shpageti. Kena me unë kërstonë të këto, a, qëto që?
Po për me hongër gjithë dhe kuni njoftëm. A do shumë gjerët e tjera, po shumë gjerët e tjera kuni njoftëm. Respekte! A këtu direkt prej kuzhinjer Mecit dhe kuzhina, do më thonë, tryeza e ti, suedeze dhe portugese përzier bashk me dineze. Sa këtu, e këshim to telefon, tash e kena live. Tash mo e kena direkt këtu. Çdo herë që vjen këy pa e shmi dzu një vlog, ju se ne. Duhet gjathmon këtu, me një gjithu dinën këtu. Qo dinon? Që, qështu kur vjen Prizrenalia pi Prizrenit, i bjen dhurata për vitin e ri pejonve. Momentin jom për e bo në argilen, për me pi, do më thonë, me krejt këta shoshni ton, që të shpeshe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, son të koronavirusi ka me bo dorsën me neve bashkë. Që atjeve studion të e montu që muzik live këna me lëshu. Këna me lëshu muzik live edhe ka me pësi koronavirusi. Ku e pra e burë zë të fotjeri të po video? Që ku e kom këtu, shia është që do një me ditë shia o pjeshk. Pjeshk pisa vëndesi to edhe te për shia foto. Edhe të e bo që shtu. Na procedurën tani e të regojmë haljo ma mirë. Hej, Lucy! Që që shina ndru? Undru me të si veç unë e kom me të pa undru, ka me më gjytë krejt mu. Hej, Lucy! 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 Hajde! Hej! Lucy, hajde! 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 Lucy! Hajde kom me unë, hej! Qërë për shkon kadera, ha? Kadera për shkon. Që këtu o, këtu? O, ndajlë, këtë, këtë. Na, na, jebi, jebi backi. Ja, ja, të dora, të dora. Më së afro, më së afro kur hambu. Pse? Pa, që anë jo këtë backi? Qysh pi hajka, ej. Dhe të knoa që pak edhe... Koka unë, bajagi. Jo mërë edhe një kilë, buke e apë më herët. Një kilë? Një kilë ka unë, që që. Që krejti ka aty, a e qëte krejta? Dhe qita. Këto batskin që ose se kini mësu për shemëll me ko, se kjo tash u po shumë i madhë. Këtë kjo urko një vogëllu ku ndodhë me mësu për shemëll me dhonë kokra dhe mi thonë ullu ose ri për me mësu atin. Batskin kjo është, kjo veç që zdin me folë, si ku njeri është, pasha zotën. Niko. Mashallah, shumë koka i mirë. Këtë janë një dhune të CIA, që më konë kërë të rëgjë. Inë mrena, që të një konë? Uj, ku tramë. Që të dhënë ti. Që të dhënë ti, zoti ma ka dhënë. Unë e kërë këmë pasë qenin e sharit, bërë, u koni vogël. Edhe jep shabuk, po nuk ju këmë afru asë njerë. Njerë e qita të tomël, a e li, du me thone, e piti, krejt. Po? Po jo më afru mi qita, halo. Ur, kam, sy, e. Më kapi më farmer, kam i qyti farmer. Atë ka kapa? Po po, më qyti farmer. Po i vogël u konë. Që unë e s'hisë si du për shumë shumë qenë të mdhaj. Kjo okej, normal koka. Për shumë adin madhësin që ka që ka. Ama matë mdhaj më konë. Noni e kam su në mundë me marë nesër, që ku e kena malin. Me shetita po? Që ku e kena malin me njerë. Mal me dalja? Mundë me marë me dalë me bu një vlog, që ku e mali që të. Ani hajtë kisë me të me këshur me dalë. Nesër mundëm. Ndo shta vlogin tjetër, si dijet. Po ani dhe vlog tjetër. Ama i teri shumë po hajka e. Ska faj tona i qenë, so shti jemi, si jemi. Mish në ashtë anjerë mu i jepat, noni. Pse? Se e gërësën qenin. Po, a? Nje e bën të egrë. Egrë. Qa po dënë tash? Hajt, hajt. Hajt, hajt, ha, ha. E dinë si tash mendjen. Që tash tonë kohë në është e mshelme. Pa dhe, kur del. Tash kur del, tash zinë ato mu gëzu, ato me hungër. A po kuptan? Pa dhe. Që shumë të folim në thuti se e kum kalu jetën në... Veterinari qenë, bre. Mende, që shumë ku ti më rene? A i kap, a i kap patika ta? Mos më, mos më. Që shpo shetit? Mos më shkon a ne? A ne shkon tash? Ja, shpo, që shme shpo. Mundet me ka përcim. A po, a? Kukës para me ndohë të shku në i qenë maj maqë. Hej, Lucy! Jo patikat! Jo patikat! O, ja ka kap 600 euro patikat njërit. Ku, ku? A i ka mas 600 euro? 600 euro patikat i ka, pëllaj. Ja, hatë pëtë në kajtë ashtë i marë. Lucy! Që që pibon kurë, a, nuk hinë? Ha e shtimi, vallaj. A, ja! Su ne mashtron që të kurë. Ja, su ne mashtron. Shete. A, hini. Shete. Ik, ik, ik.
Lem, lem me dal. Çeşim. Lem me dal. Ja, ta është del mas te. Ur, ur. A me qika që pak u përfundu, ha? A bat. Edhe kjo a din se u kry. Unë e gjni, for real e kam mas way to god. Unë e u shumë god, e je shumë kat. Era e fort si kur mi lot. Fotja na i pom po patriot. Please bro, don't test me. Me të stu desti, ti përdor brisi e dorë një deshti. Full depth of peace. E murëm bonën prej Tiranës. Marë këtu të uj me avull, qërni avulli ne. Këtu e në konë para një 2 muje, a me cilë? Para 2 muje e në konë. Qërë e tash, unë e tash po tut në marë me shti komët këtu. Qëfar komët, me shti? Ku me ditë talo ma i nëzët është tash ej? Ekstrem. Kape. Mu erë në kalume që më konë këtu shumë ka pëlqy, se kërë i kom qitë komët këtu, një 12 orë mi ka mojtë komët të pime edhe të nëzëta. Bono, e goti me shti krytë. Ja. A e goti me shti kryt? Dos na basi. Ej, parë në qëshik e aj, kej komplet. A e komplet hini njeri aty. Jo, jo, vetë të i jenë ojë. Dino, e tu dosh me shti komt? Jo. Pse more? Valla, unë e po. Dibër. Unë e kismet mi qitë komt tu po. Po. Nëse do me arrit. Nëse do me arrit. Që shke? Duhet me bojt që atë hotel, ha? Edhe e bon t'i pasha k***. Ha? Bala po. A e shtim të dykon? Në që ato erë dha bur. Ajë, që shtim e? Jënë të fotografu fëmija të YouTube e gafi edhe me, që që? Ku dullën fëmija aty bur. A, po në? O! Ku hinë e mërë që ka shpit? Bo që të një janë nuk ka këtu kjo me prit, Batski. Ja, bo në... Batski, pëse s'ki thonë, pëse ki njërës. Kjo ka njërës, Batski. Kjo ka njërës, kjo me që s'ka prit. Kena mujtë pro me të lënë qëtu. Kjo ka farmer ka të burë, o, trener ka paska. Kena mujtë... Ej, ma thej, pasha zotë, nga Dino, e, të mërë, të mërë. Dino. Qikja... A mu i mi që ma nga të mërë? A mu i mi që qaj kam vetë mu? Për kom të di që i qënë shpesh në elves. Më që e ka regjërtun me nime. Ti bas të stojnë pak. Unë e bas s'kom nevoj. Ka pek i qëto patika se t'u kanë kelp ko. Unë s'mu i heki, mu kanë kop. Kur në gjërdanë ka t'u kanë kop, a një bas një. Qërë që shpon arin ti, kjo si ku siguri, ma të ma shpejt kryni edhe esni. A të ma shpejt kryni edhe esni. Qërë e, që shpon arin, kjo atë të ma shpejt kryni edhe esni, si sigurim. O, ma fe, ja. Uloga. Qërë shtu që e kom nejtu, në veç ku e kom pa thonin, fap, eci. Gafi kalzone që fa ndjeni është, mi pas kom dujt në ze. Mi pas kom që shtu, me pas në shpi që të burim, une, veç që tuk e kisha marrë setupin. Gaming, edhe kom të nduj, edhe të nduj. Një pytje kam, si gazetar që. Një pytje për e ndrihje. Po me mërë telefoni nduj, qka dhe që. Ba, atë që ti me notu, deri atje në fund, ku të shkoj. Me tra telefoni nduj. S'kena marrë peshkirë, që fa foto, ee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 e
për birra. Çfarë birre pe lybish? A ka birrë këtu? Jo, është hap vitin 1975, kena bërë investim të madh me një biznesmen. Vitin 1975 e ndriti dhe babgjyshi i ti kanë bërë investim këtu. Nga kjo anë kena investim këtu sektorin e mishit. Këto se sektori plazmave, farmish. Lash me mishit. Qërë një djemë Rambo dyshi i Tiranës i Shqipëris, po ka ardhë në Kosovën e kalëzu se qysh i ka këto forset e ti që jo gjithkushi se jo gjithkushi i bën këto sene në vend sa kite se përdor një thik buke me bo spira e bono i super i talentum bre, universal gjitho sam. A din ati që shtu me bo? Me sakica. Veç me sakica? Me sakica dhe unë e dija ma që njeri me thik. Që shfar sirash. Që rë njerë. Që të amës në dashuribje.
Një e 5 muajt po s'dip se u qova. Që tu duhet me flajt mi qu, di qysh e ta se ku qysh po qohen. Qubac! Si loke me ma pal shupinet. Qu! Ta kopja tjetër. Ta sa në shurë më përpojmë kjo asy të fyqe. Në dretë prun. Shtyj pak e. Shtyj mor pak. Qia. Më morë, morë vlasë ta. Ka të burë më në. Qumë apë i qumit? Sa bo? Dy! Për e me e. Aja, kaj të morë. Një dhe, një zë dhe cki. Një dhe. Një dhe. Ta manë është me. Qumë o burë? Qumë o burë?